Qëndimi live e ka karakterizuar qysh nga fillimi i karrierës së saj. Ndonë se jo shumë e shfaqur në publik me këngë e projekte solo, Linda Hakaj ka arritur që përmes zërit dhe performancave të bëj publikun për vete. Me të thënë drejtën, jo shumë i angazhum si kur viteve tjera. Me gjitha tema si me shëndet jemi mirë, nuk do të ankohem, por do të them që inshallah kjo vit do të harohet edhe nuk do të përsëritet më. Mes tjerash, ajo për hashtag Gjesin, ka dhën edhe disa detaje rreth projekteve të reja për vitin 2022. Me siguri do të jenë spontan. Ato që une do të planifikojnë të ardhmen, sepse shiri kësaj situate nuk po dihet edhe çka po ndodh. Kështu që çka do të qit ka, do të jem në televizionin e juaj për promovim. Duke pasur primar shëndetin e saj dhe të familjes, Hakaj shpreson se 2022 do të jetë një vit më i mirë edhe për të tjerët. Pasi si pasaj, të gjithë ka nevojë për të bërë gjërat që duan.